Pak orë pas prerjes së shiritit të inagurimit, shtëpia e re Muzeut Kombëtar Marubi në ditën e parë të saj nxiti kureshtin e qindra qytetarëve, por dhe turistëve të huaj për ta vizituar. 500.000 negativët e vendosur në këtë godinë, që i përkasin 150 viteve rrugëtim të fototekës, aparatet e përdorur nga dinastia Marubi, dokumentet dhe letërkëmbimet janë një atraksion më vete për kudo që viziton këtë muze, që hapi dyert në pedonalen Kolë Idromeno, zona muzeale e Shkodrës. Kjo ekspozit i dedikohet kryesisht gruas përmes objektivit të Marubit, nërsa tek pjesa e sipërme e muzeut, ju do mund të shikoni si tush pjesën bazë edhe të arkivit të fotografisë, siç është ekspozita kronologjike. Për të ardhmen projekte do jenë të shumta dhe ambicioze, thot Bedeni. Shumë projekte tjera për të ardhmen, qoftë një zhvillim shumë profesional i aspektit laboratorik dhe restaurues, ku gjatë dy viteve të fundit ne kemi patur disa eksperienca në restaurim. Muzeu Marubi është një investim i qeverisë shqiptare me mbështetjen e fondit amerikan të zhvillimit, fondit shqiptar dhe i qeverisë zviceriane.